Pa vrlo jednostavno, Milan Radojiçiç je vrlo nezgodan svedok. On bi mogao da posvedoči u proteklih 10 godina kako se gradilo njegovo kriminalno carstvo s pomoć predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Također bi mogao da... Është shumë e thjesht, Milan Radojiçiç është një dëshmitar i papërshtatshëm. Ai mund të dëshmojë se si e ka ndërtuar mbretërinë e tij kriminale në 10 vitet e fundit me ndihmën e presidentit Vučić. Ai mund të dëshmojë edhe rolin dhe pjesëmarrjen e Vučić në sulmin terrorist në Banjsk. Tani është fyerja e inteligjencës për secilin qytetar në Serbi dhe në Republikën e Kosovës, kur Vučić thotë se nuk ka qenë në dieni se çfarë Radojiçiç ka bërë në veriun e Kosovës. Kemi edhe një situatë skandaloze me që Milan Radojiçiç lirshëm shëtit në Beograd dhe në Novi Sad, pasi që është liruar të mbrohet në liri 48 orë pas arrestimit me një obligim që sërish fyen inteligjencën e secilit qytetar normal në Ballkanin Perëndimor. E kjo është që nuk mund të shkojë në territorin e Republikës së Kosovës. Unë jam i sigurt që Radojiçiç në periudhën që po vjen mund t'i ndodhë ndonjë fatkeqësi komunikacioni apo diçka tjetër që do t'ja lehtësojë drastikisht presidentit të Serbisë që ta heqë qafe njeriu aktualisht më të rrezikshëm për regjimin e tij. Në këtë mënyrë, ai do të ruante aktivitetin e tij kriminal dhe politikën e tij të kaosit që e ka zhvilluar në 10 vitet e fundit në territorin e Republikës së Kosovës. Pra Milan Radojiçiç është dëshmitar i rrezikshëm dhe si i tillë, ai mund të jetë kërcënim serioz për regjimin e Aleksandr Vučić dhe personalisht për të. Ajo që dua të them është se unë kam propozuar komunitetit evropian dhe atij ndërkombëtar që të themelohet një gjykatë speciale, e cila do të arrestonte Milan Radojiçiç dhe do ta dërgonte para drejtësisë ndërkombëtare për ta gjykuar në formë të drejtë, në mënyrë që ta fitonin pikturën e plotë të asaj që ka ndodhur në veri të Kosovës. Shpresoj që kjo edhe do të ndodhë, jam i sigurt se Serbia nuk do ta ekstradojë në Kosovë pa marrë parasysh se këtë ja kërkon komuniteti ndërkombëtar. Poshtë naçi kako bismo u stvari imali punu sliku oko onoga što se dešavalo na severu Kosova i nadam se da će se to i desiti. Jer sigurno njega Srbija neće uručiti Kosovo bez obzira što međunarodna zajednica to insistira.